Një tjetër makinë përfundoi djegur gjatë natës në qytetin e Vlorës. Këtë herë shënjestër ishte mjeti T-Benz në pronësi të punonjësit të policisë në komisariatin e Vlorës, Zini Zenelaj. Sipas uniformave blu, ngjarja ndodhi rreth orës 3:10 në lagjen Pavarësia në qytetin Bregdetar. Ishin banorët ata që lajmëruan policinë dhe Zjarfiksit, të cilët shkuan menjëherë në vendin e ngjarjes dhe bën të mundur shuarjen e flakëve. Mjeti është dëmtuar në pjesën e përparme të tij. Dyshohet që zjarrvënia të ketë qenë e qëllimshme pasi hetuesit kanë konstatuar lëndë ndjekse. Policia ka sekuestruar kamerat e bizneseve tek lagja Pavarësia për të identifikuar autorët. Pista kryesore e hetimit është ajo për shkak të detyrës së Zenelajt si efektivi policisë. Rastet e djegjes së makinave në qytetin bregdetar të Vlorës kanë qenë të shumta kohët e fundit.